Greta Koçi kandidon si kryeministre. Do e votonit apo jo? Një ide interesante, por absolutisht nuk e shikoj në atë rol. E shikoj në rolin e saj si këngëtare dhe mja. Do e votonit Greta Koçin për kryeministre? Po tjetër. Mi jep një arsye. Është këngëtare e mirë. Jo, jo. Po. Çfarë mendon për Greta Koçin? S'mendoj gjë. A ulemi çik si burrat? Pyetja është shumë e bukur. Është për Greta Koçin. Do e votoje si kryeministre? Jo. Është më mirë për këngëtarët, besoj se ja vlen për në kuvën. Ndryshe do bëj palaçat cirkun. Por nëse do merrte postin e kryeministres dhe do ju ofronte një post shumë të mirë pune. Atëre besoj se do shojë korrupsion ndaj popullit. Ç'më ndim keni? Do e votonë? Jo. Është më mirë si këngëtare. Ç'më ndim keni për Greta Koçin? Ik my tip ai. Këngët apo është vetëm e bukur? Si 16 vjeç që është, besoj se është ajo. Ti më këtë do të pije kafe, me Greta Koçin apo me këngën e saj? Në qofë se do ishtë në kafe me të, me qa do e qërasme? Do t'i kërkoj e saj të më qërasti mua. Kene i qef mbetje me Greta Koçin? Që kur s'mëftoj dhe ditë lindje 16, jam më zidu në qikë. Qarë do t'i thonin, se mduket se po hedhë kandidaturën për kryeministre? Do e votonit apo jo? Zbet laf. Do e votoje, edhe pse ki qef mbetje? Po, po. Mi shtitë të ndë gjë tjetë, shnetë.